أستغفر الله. Kur ke qaj për gjunohin të? Kur je vetmu për gjunohin të? Kur je mërzit për gjunohin të? Kur e ke kaj dertin për gjunohin të? Kur ke dhonë sadaka për gjunohin të? Kur e ke bon një vej për të mirë për gjunohin të? Kur dhe kur? Apo i ki ka përsi? Apo ke thona, bese Zoti i Madhësht? Po dhe po Zoti i Madhësht? Ama këtu është poenta. Këtu është poenta të ndjenja jote, që shë ndijështë jemë?